kuroj na shumë. Jam shumë i lumtur, famëse ju pe gjithë ata që kanë dhënë kontribut. Për mua më ndrejti shtëpi pa ndër shumë. Zoti ju shpërblet të gjithëve. Shumë e lehtë, shumë atë më ka pikë. Këtu me tonë të mira, faleminderit shumë. Kurse ku ndrua bile. Që më bërë shtu. Zoti ju shpërblet edhe ata veç një cent që kanë dhënë, veç që kanë menuar mirë. Shalë Allah ishë problem, të gjithë. Edhe ata që kanë punu, edhe ata të gjithë. Falënderit shumë. Halit Kastrati, ai hoxha, dhe që shumë bashkë në letin të mizat. Që kjo është, njënë? Shumë ka për cilë. Dhe që këpa, misioni, mos ma heqë, sa ka pas, me qizë ma hëmë. Jemi pshatë familje shtatantarëshe, RMZ Zhegërovës. Përshëndetje, RMZ. Përshëndetje. Mirë se keni ardhë. E mirë? Mirë, falemi. Qështu se krejtë. Shtatantarë. Vëllohi qështu, unë jam veteran, menin që ato që ne kanë 178. Me nëzi që përja dalë me shtatantarë që e së mund të këtu të më omë. Edhe kemi mërë që ato si ndihmë. Kërë në pojdojnë për borna, për pampejrë, sa për këtu. Kam shpinë e vjetër qështu që shpesheni. Problem. Me adhollë këgja problem. Oshë këgja problem. Të mamë që kjo është të smut me borna. Se qysh me marrë të asë këmë kërë, asë këmë kërë, këmë qërë. Po vinë që të pi kontrollojnë. Qërëta. Këmë zë në marrë. Je no mea. Ja normal na ni spine no. Je fai ke. Sa fa kon. Nuk e di. Je. Shoja mai. Po ne. Po kam fikzim me se po bohat me shtëpi. Po ma shkoje edhe ai të zau. Për haj edhe ty. Ai fa. Zoti ju shpërbleft. Inshallah shnoshesh. Inshallah. Faleminderit shpejteje. Zoti ju rujt. Amen, ja vor, amen. Për herë për shpijen, ishala e këzoni. Ishala. Ishala shëroni sa ma shpejt. Ishala, sa me në shpejt. Gjithësësi, po thëmë, kjo sotit është në gjarë e veçantë, jo vetëm për këtë familje, por për gjithë ato familje cilat po përfitojnë në radhë parë në sajet të ndimes nga donacionët edhe donatorë të ujë. Po sigurisht që ne si komunë jemi bërë pjesë e këti procesi dhe pëndimojmë ato mundësi që fare kemi. Kjo është një lecim e madhë për këta qytetarë. Rësysë se sot në këtë situatë të zgjidhësh problemin e banimit një familje ka da më thonë shumë të madhe. Andaj edhe nga njerë ju shuzek në rasi që e në radhë parë t'ju falendere juve për këtë punë të jerë zakonshme që përbane. Ma një kësishtë për mes juve, të falenderojmë dhe gjatë të natërën që dhe të bëjapin, dhe zotë i gjatë mund është përplekët. Amin, falemderit, kretarë, edhe kjo shtëpi është në memorandum bashkëpunimin me komunën e Padojeves, me kretarën Bulli që kemi në nëshkru memorandum për ndërtimin e 10 shtëpive të reja këtë vit, edhe dhe tjera, jem për një zetë do të ndërtojnë veç këtë vit. Të shpjeve të... Komuna participon me shumën për 5.000 euro për se të mishtë të pjesën tjetër ju bërë mjesë për mesje të më bëndonë. Kemi një donator për më thojnë, është Arti Qelaj. Arti është nga Komuna Suharekës me banim në Cyri të Zvicrës. Për ndryshe është donator i disa shtëpive dhe me për mes neve jetim në motorit. Arti Zotit për mështë të mundë.